Bill Clinton është presidenti i dytë në historinë amerikane i cili do t'i kaloj Senatit. Në Amerikë përsëritet historia. Vetëm 130 vjet më parë ishte presidenti amerikan Andrew Johnson, i cili shpëtoi nga vendosja e tij nën akuzë vetëm për një vot. Kësaj radhe historia e Clintonit po vazhdon e vazhdon duke kaluar struktura të ndryshme derisa të mbëri në dorë të Senatit amerikan në janar të 99-s. Ishte dhoma e Kongresit Amerikan, e cila e udhëhequr nga Republikanët i ka thënë po vendosjes së Clintonit në akuzë. Dokumenti i miratuar është përcjell nga duart e kreut të moshuar Republikan në Senatin Amerikan. Automatikisht, Clintoni tashmë ka të bllokuar një pjesë të kompetencave të tij. Për shembull, në qoftë se dhoma e Kongresit e shet arsyeshme, atëherë ajo mbyll sesionet legjislative duke paralizuar kështu Parlamentin Amerikan. Megjithatë, Clinton, i shoqëruar nga besnikja Hillary, ka dalë dje në kopshtin e shtëpisë të bardhë, duke deklaruar se do të përpiqem dhe do të jem president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës deri në fund të mandatit tim. Papa kërkoi solidaritet ndërkombëtar me popullin iraken dhe përsëriti se lufta nuk i zgjidh problemet. Ai shprehu gjithashtu hidhërimin për mosbesimin ndaj së drejtës ndërkombëtare dhe OKB-s. Këtë thirrje papa e bëri në sheshin San Pietro para 10.000 besimtarve. A i tha se atmosfera e kryshlindjeve i bën akoma më të gjalla vuajtjet për atë që i ndodhi këto ditë popullit iraken, dramë para së cilës asnjë nuk mund të qëndrojë indiferent. E përsëris dhe njerë, lufta nuk ka qenë dhe nuk do tjetë kur një mjet i përshtatshëm për zgjidhjen e problemeve me skombeve. Prandaj, më shumë se kur, është populli iraken në qendër të shqetësimit të gjithve, në Irak dhe diku tjetër. Të gjithë kanë për detyrë të zgjidhin krizën. Këtë thirrje ua bëj të gjithëve të shprehim solidaritet human dhe të respektojnë rendin ndërkombëtar, kështu ka thënë sot Papa.